Komuniteti LGBT ka protestuar mes ditën e së premtes para Ministrisë së Drejtësisë, duke i kërkuar Ministrit Halimi të kërkoj falje publike për përgojimin kundrejt këtij komuniteti ditë më parë në Komisionin e Ligjeve, gjatë një komunikimi me mesazhe me deputetin e Partisë Demokratike, Fatos Hoxha. Kristi Pinderi, drejtuesi i kësaj lëvizje, e ka quajtur mjaft ofenduese dhe shumë zhgënjyese për sjelljen e ministrave dhe deputetëve kundrejt këtij komuniteti. Ministrat e këtij vendi edhe deputetët e përfaqësuesit e këtij vendi sillen në kuvend si të ishin në ndonjë mejhane apo sillen me pozicionet e tyre publike, sillen sigurt të ishin njerëzit më të papërgjeshëm. Ne kërkojmë që ministri i drejtësisë Eduard Alini të kërkojë ndjesë për këtë që ka bërë në çdo vend normal të botës, ai nuk do të duronte dot edhe 24 orë pa dhëndoreshje. Pak ditë më parë, një report solli ekskluzivisht komunikimin me mesazhe mes ministrit të drejtësisë Halimi dhe deputetit të PD-s Hoxha, ku gjatë komunikimit shihej qartë gjuha flyese ndaj LGBT-s.